Vetëm ato kanë katalog pozicion. Tuar. Ky është një nga rastet kur drejtues automjetesh, të cilët përshkojnë rrugët e kryeqytetit shqiptar kryesisht gjatë natës, rezulton se ka konsumuar lëndë narkotike kokainë. Efektivët e policisë rrugore gjatë kontrollit në automjet i gjejnë edhe dozë tjetër kokainë, peshore, madje edhe një mjet prej rastik, të cilën ja sekuestrojnë. Ndërkohë, episodet të tjera regjistrojnë javë pas jave, sidomos gjatë ditëve të fundjavës dhe kryesisht të rinj, që drejtojnë mjetin ndonë se më parë kanë konsumuar lëndë narkotike. Në raportimet e policisë rrugore, vetëm në rrugët e Tiranës konstatohet se nga janari deri në mes të muajit gusht janë evidentuar 30 raste, kur drejtuesit automjeteve kanë qenë të droguar gjatë momentit të kryerjes së testit nga ana e efektivëve blu. Policia rrugore, duke u bazuar në këto rezultate, vijon kontrollet e dedikuara për evidentimin dhe ndëshkimin e shkelzve të rregullave të çakullimit që janë rrezik potencial për përfshirje në ngjarje rrugore. Kontrollet në terren bën nga shërbimet e policisë rrugore dhe ato të forcës së posaçme Shqiponia. Aparati Aquila Scan ju dha efektivave rrugor në të gjithë vendin në prillin e vitit të shkuar, me qëllim identifikimin e drejtuesve të automjeteve që qarkullojnë në rrugët e vendit nën efektin e lëndëve psikotrope. Të rinjtë rezultojnë si përdoruesit më të shpejtë të lëndëve narkotike gjatë drejtimit të automjeteve, duke u bërë shkak për aksidente fatale në rrugët e vendit. Pajisja Aquila Scan është një pajisje e thjeshtë që funksionon përmes mostrave të pështymës. Pas analizimeve të cilave, efektivi dokumenton nëse drejtuesi i mjetit ka konsumuar apo jo lëndë narkotike gjatë drejtimit të mjetit.